Zjarri përfshiu dje fabrikën për riciklimin e qeseve të plastikës në parkun e biznesit në Drenas, duke shkaktuar kështu dëme të shumta materiale. Lidhur me këtë rast, policia në raportin 24 orësh ka njoftuar se ende nuk dihen shkaktarët që quan deri te shpërthimi i zjarrit. Është raportuar se në rrethana të panjohura është përfshirë nga zjarri fabrika për riciklimin e qeseve të plastikës. Në vendin e ngjarjes kanë dalë njësitë relevante policore si dhe zjarrfiksit për të lokalizuar zjarrin. Përveç dëmeve materiale të konsiderueshme nuk raportohet për të lënduar, ka njoftuar policia. Policia tutje bën të ditur se rasti vazhdon të jetë në hetime. Ndryshe, kryetari i Drenasit, Ramiz Ladrovci, gjatë ditës së djeshme njoftoi se kishte ngritur shtabin emergjent.